Mirëserdhe tek tregimi i ditës, Himara kush e ka radhën. Në fakt Himara është patatja e nxehtë, Himara është tema e nxehtë e këtij momenti. Tokat, minoriteti, diplomacia, problemi me Greqinë, dy kryetar bashkie, njëri në të dy në burg, njëri ish kryetar bashkie, kryetarin detyr, si më thonë, dhe tjetri kryetarin i zgjedhur. Një problematike fort, e cila kërkon një zgjidhje të mençur dhe me siguri ajo është duke ardhur. Por ndërsa ajo është duke ardhur, kjo lloj zgjidhje debatet tona në të gjitha televizionet të forta janë duke shkuar për nga ideja që bizotron ideja që kjo është problemi i minoritetit, problemi i unë me Greqinë e tjera e tjera. Në fakt, mendoj që është problem tokash. Është njëti problem dhe në Vlorë, është njëti problem edhe në Kukës, është njëti problem kudo ka turizëm, i cili më së fundi i bëri tokat të me vlerë. Dhe nuk është problem minoriteti, nuk është problem se janë ata grekët atje, se ti ke dropullin, unë kam qenë në dropull, e ke bosh. Nuk po zihet njëri për toka, aty janë tokat. Njërësit kanë ikur, një pjesë janë në Tiranë dhe kanë bërë disa nga industritë më të rëndësishme të vendit, janë disa prej njerëzve më të pasur në Shqipëri janë dropullit, nuk po zihen për tokat, i kanë aty dhe kanë vlerë dhe tokat tjera madje. Të tjerë kanë ikur në Greqi, pra dropulli nuk e ka këtë problem. Se nuk është tokë e lakmuar, më thoshte dikush, një zotëri që kishte bërë një super restoran, një shije jashtëzakonshme, se super e kemi kur ka luks, jo, ai kishte një super shije. Dhe më tha, më thonë, merë dhe atë, merë dhe këtë, po nuk kam mundësi ta të punoj, se jam vetëm unë me nënën, ta, që të bëjmë përpara. Dhe kjo është historia e tokave të cilat s'ka kusht i punoj, apo nuk i duen kujt, sepse nuk është, nuk ka kërkes në atë vend për turizëm masiv, si që ka Himara. Himara është kërkes e madhe. Ju e dini sa kushton një dhomë në Himarë tani. Nuk ka qënë kështu. Ne e dim që nuk ka qënë kështu, dhe kur nuk ka qënë kështu, to ka të rinjën aty as kush fliste, e din dhe kush është e tia, dikush e morje, gardoj dhe iku në Korfuz, apo iku ku të shkoj, ku të qënë deti të punosh, e kështu me radhë. Tani, që tuneli, aeroporti, Vlora, Zamiri, Himara, po merë një super, super vëmëndje. Dhe në këtë moment, kuptohet, në momentin që përbushet me resorte, dhe në momentin që sa shkon një dhomë, e dinë ata sa shkon në ata, a i fillon e thotë, dale mos e kjo është toka ime, si mund është ti ta marrësh investitori strategjik me dirësën e së gjyshit tim që iku në Amerikë, la kockat rrugve, nëna ime e ve, priti gjithjetën, lëret shësh kjo, jam greka, jam shqiptar, jam njëri, unë nuk ma merë do të thot a i, dhe kjo është për të kuptuar. Gjithë më në kur flasë për atë zonë, mua më vjen ndërmëndje një tregim i Dimitër Anagnostit në librin e ti, a i tregonte një dhëmë ku kërcehej, një dhomë me gjama, me shumë dritare, ku kërcehej, një... Dhe unë që të më ka menduar në fakt që ajo ishte një fantazie e fëmijës Dimitër Anagnosti. Jo, tha, nuk ishte fare fantazi. Njërzit atyre zonave ishën shumë të zhvilluar, po edhe kërcenin, po edhe gjonin muzik, po edhe sillin magnetofon, po edhe prandaj u bën ato filma që u bën në zonë nga Anagnosti, sepse kujtonte emigracionin, kujtonte të ikurit, kujtonte... Qëfar solën ata? Solën zhvillim. Kanë qënë zona shumë të zhvilluara. Dhe kjo nuk duhet arruar. Dhe ata njerës, nuk kanë qënë thjeshtë sa barin që ruanin në dhita aty, dhe toka ishte dhja dhe thotë është toka ime. Jo, janë toka trashguara. Janë shpi trashguara, janë kultura trashguara, janë kujtimet e jashtëzakonshme. Nuk është kaq kollaj, ti thua këtyre njerëzve. E po ti ike tani dhe unë do ta marr se është tokë shtetit dhe unë ndërtoj resort. Më thënë, është e pamundur ta bësh në këtë mënyrë. Dhe kështu është bërë. Dhe kështu është bërë. Nuk është goro i pari. E kanë bërë para ti. Tani problemi është që kanë hikur ato 10 vjeçarët tash në dëshkimi të ra goros ta haj dhe ta paguaj, po para ti është bërë nami. Dhe i ra dhe për një arsye tjetër goros se tani mori vlerë toka. Mori realisht vlerë. Tani kushton aty, kushton çdo gjë. Ka kërkes, përsa ko ka kërkes, ka ofert, ka para,
Bësh i kërkuar, bësh i lakmuar, duan të të vjedhin. Direkt. Kështu që i marrë është e fort paraje, toke. Dhe zgjidhet me drejtësi. Ose për ndryshe, pastaj do përdorin ata që din ta përdorin shumë mirë. Dhe ilëpërin e tyre për të thënë që shqiptarës din të qeverisin, shqiptarës din të bëjnë shtetë, din të ndajnë tokën, din vetëm të grabisin, shqiptarët e në grabitës, po i marrin tokat minoritareve, do të apërdorin në gjitha mënyrat. Më thënë, nuk ka atu më të mirë që ka rënë atyre në dorë tani. Dhe kjo është një moment për treguar që nuk është e vërtet që ne dim bëjmë shtetë, ne dim bëjmë turizëm, dim dhe më shumë se ju. Ju e dini, ju që shkonit në Janin kohë më parë, si një vënd të rëndësishëm, se si është marrë Janinës turizmi nga shqiptarët e Gjirokastrës, pak nga pake, pa ndjeshëm e për ditë. Ata e kanë ditur gjithmonë që një ditë Shqipëria do ja merrte turizmin, jo të gjithën se ata kanë turizm të jashtëzakonshëm, por do i merrte një pjesë të turistëve. Atyre turistëve që vinin këtu bënin ta e iknin, e benin, dhe një shishe ujë se blinin në Sarandë dhe në Butrinë. Dhe e ditë po vjen. Po vinë turistët edhe këtej. Ata turistët që mbanin fotografinë e jateve që kishin në Greqi, mbanin në shtëpitë e tyre të dyta në Londër e treta dhe tregonin me krenaria, ky është jati im, kam në Greqi. Ata po vjen dita që do t'i kenë në portet tona. Dhe grekët e dinë shumë mirë. E dinë fqinjë të gjë dhe nuk e çfarë bën. Pa tjetër që a i do të sabotoj ty në mënyrë të tjetë që mos të alejoj të marrë shparate dhe të thejles e madhe të turizmit. Dhe ndërko, deri sa kjo të ndodhi, nuk mund është ti në mënyrë të pa organizuar të bësh turizm, duke thënë që na duhet me do e mos së resorte. Na duhet, po, basa na duhet në zonat cilat janë të shtetit dhe nuk ka grabitje, nuk ka shere, nuk ka probleme, si shke Sazanin. Por në Karaburun është e vështirë, në Zvërnec do jetë e vështirë, ke njerës me tapi, ke njerës që edhe pse s'kan ato amë të pët e famshme një piesë, toka e babës, a i do e gjej një mënyrë për të ndaluar, e do përsëritën skena si Kakomea, e ke Karaburunin që e bdije qëfar bëri, e qëfar do bëj, e ke që zonë e Vlorës të paqartë me 2-3 pronarë, me ligjet e kohës të Berishës të cilat nga truan dynjanë, dhe thënë, ke një problem të fort, të madh, të pasgjidhur, që tani të ka plasur në imar. Po, do të plasi kudo. Kudo, ku toka bëhet me blerë, plas problemi. Ku është pa blerë, regulohen njerëzit zgjidhen. E zgjidhen me njëri tjetërin. Thotë, për qatë dush, se kur që po më bënë më dhe tokë. Po, në imar ka blerë, dhe a i nuk ta lë, me bëjë qëfar dush. Dhe për më tepër, që në atë vënd, janë përzirë, kuptohet shumë interesa, dhe tani po përdoret karta e minoritetit. Në fakt, nuk është karta e minoritetit, është karta e vlerës tokës, është karta e turizmit. Andaj, me sa duket, nuk zgjidhet duke quar një njëri të minoritetit, por zgjidhet duke quar një njëri të drejtësis, dhe nuk e di, unë nuk e di qëfar do bëjë qeveria, që t'jeme sinqert, me që po duket afrimi i tavës, është afrimi i njëri të minoritetit për të qetësuar gjakrat. Por gjakrat nuk qetësohen me sikur, gjakrat qetësohen me drejtësi. Njerëzit duan drejtësi, duan ndarjet e drejtë të tokës, dhe kjo do të bëhet vetëm në mënyrë të qartë, organizuar, me plan, pa futur befas një njëri që bëhet investitor strategjik, nuk kam për të lejuar investitor strategjik, të jemi të qartë. Më thënë, ata tashmë po bëhen të vetëdijshëm për plerën e tokës, që e rriti kjo qeveri pas një dyshim, po nuk do të lejojnë qeverin që të dërgoj njërës të saj, të pranë saj, ose njërës të njohur, investitor të njohur, biznesmen të njohur, për të nëtuar zërët, e kjo do të bëhet gradualisht e pa mundur, sëpse do duan të zidhin vetë duke shqitur tokë në tyre, dhe pare se të shesin duan të kënë tyre. Pra ndaj, e gjithë kjo situatë do të kërkon të mësë pari një zidhe të drejtë të pronsis. Kjo shumë e letë, kur e them unë këtu nga tavolina ime. Është shumë e thjeshtë, dhe thua është e thjeshtë fare, po nuk është e thjeshtë, është e vështirë, sepse ne kemi vështirësuar vit pas viti, edhe për një arsye, është vështirësuar edhe që të bëhet më e kollajt mbulimi i vjedhjes, po nuk e mbulon dot vjedhjen, është e kotë. Vjen ai, e gjen mënyrën të denoncojë dhe vjen mënyra që të jenë burg. Dhe asja vlen me thënë drejtën të vjedhësh kur e di që do të vi burgu. Po, ja ka vlejtë të vidhe, kur e di që ato parat do të investojë, i ke në Korfuzë dhe ndërtojë në një gjë, kam vjedhë ata sa e në knaqër, tani i lumë shpëtuan. Tani e tutje nuk do shpëtoj do të asti, sepse ti ke një reformë drejtësie, ke një ndryshim komplet të drejtësis të vëndit, ke një qeveri tjetër,
që po i çonte vetëm në burg, nuk po i mbron askënd, kështu që po bëhet e vështirë kjo vjedhja pa karar që ka ndodhur. Se di do t'ja u marrin dhe atyre që i kanë vjedhur, se di çfarë do ndodhi, di që nevoja urgjente e Imarës është të qartësoj pronën. Kjo është nevoja urgjente e gjithë Shqipërisë, por po flas për Imarën. Kështu që emisarët e Tiranës do ishin të mirë pritur, po që se do venin, mos harojmë të pret një vit turistik, e ke Imarën plot, dhe ti ke s'ke kryetar bashkie, ke një nevojë të madhe për të bërë një zgjedhje, po nuk e di çka klime besimi do i bësh zgjedhjet atje. Dhe për më tepër, të mos harojmë, zgjedhjet në Imar do sillin një përplasje të re, një përplasje që ka të bëjë me Greqinë. Që nuk do zbutet edhe po vura një minoritar, ose mund të zbutet me Greqinë, po vërtet, kjo është zgjidhja, ta zbusni me Greqinë, ta bëjmë edhe njëherë, apo të ndajmë problemin e tokave përgjithmonë. Base, kur je një qeveri që ke problem bas problemi, do që problemet të janë ashkalosh pak dhe ta zgjidhësh pak më vonë. Po zgjidhja e problemit të tokës në Shqipëri është urgjente. Është i jashtë zakonisht e rëndësishme. Ndryshe njerëzit do të kenë gjithmonë e më shumë ankesa e probleme, do të shtohen numri atyre që konfliktohen, që vriten, dhe që shme e keqa që i kenë. Sepse kur nuk ndihesh pronar në vendin tënd, që të bësh çfarë të duash me atë pronën tënde, nuk ndihesh i sigurt, ndihesh si në ajër. Je këtu, je tani si e pastaj. S'ke, si thot ai, ku di unë, imi është kjo është tokbabe, thot, po s'kam unë asa më të pë, po se s'ta japin, certifikata s'jepen. Më thënë, një paralizë e madhe e cila po nuk u zgjidh, do t'i përzëri njerëzit. Po e thot se një njeri i cili nuk ka ka marrë pak leksione juridike në jetë dhe nuk mund t'jap zgjidhje. Po pa dyshim që kam marrë leksione drejtësie në jetë dhe kupton që një njeri për të pa drejtën e lë dhe jetën. Dhe ata njerëz që vrasin për pronë janë njerëz që nuk e duan jetën e tyre. Janë njerëz që kanë dhënë jetën në dyert e gjykatës, kanë vdekur duke pritur, janë njerëz që kanë vdekur duke në amanet pronën. Janë njerëz që kam shohin ëndra në pronat e tyre ende. Janë njerëz që kur shuan fjalën e fundit, nuk e kanë si Berlusconi, kjo është jeta. Vjeni, faj, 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 e po i të nevaj. Jo. Si au kanë lëngë të mundësi, ta thonë. Kjo është jeta, kërkon një pronë, gjithë jetën e se merë. Problemi pronave është i jashtë zakonshëm në Shqipëri. Në këtë Shqipëri me kaq shumë probleme, ku çdo problem e do një zgjidhje, e do një njerëz që mendon me drejtësinë, por prona është baza, mbi të ndërtohet e gjitha. Dhe pa zgjidhur do jetë vështirë. Andaj edhe Himara ka hyrë në fazën ku prona ka vlerë, por ka atë lloj vlere sa e bën të pamundur vazhdimin kështu. Hajde vazhdojmë, hajde se shojmë e bëjmë rrugës. Nuk e qashe e bën rrugës. O tani o kur. Uroj, ne të gjithë japim ide në përmjet njërës e si komunikojmë. E bëjmë pozitivitet, e bëjmë thjeshtësi, e bëjmë në njerë me naivitet, po e di qëfar shë rëndësishme? Të besosh që kjo do ndodhi, të besosh që do vi dita që prona do ndahen, edhe po flet njëri që s'ka prona në Imar, unë nuk kam asnjë gjë në Imar. Kam vetëm dëshirë që të zgjidhet. Nuk kam asnjë lidhje me Imarën. Realisht. Por besoj vërtet që do vi ajo ditë që prona do vete i Zoti, në mosvapske i Zoti, do ndahet në një mënyrë që të gjithë të marrin atë që duhet. Po edhe nëse disa ngelen pak naqur, diçka duhet të bëhet, dhe të bëhet drejtësi me pronën. Dhe pasaj mi këtë pronë të ndërtohen resorte, të turizmit, të ndërtohen portet e jatave, të ndërtohen rrugët për ta quar këtë vënd aty ku e meriton, si një fqinjë, jo vetëm të barabartë, po mbi fqinjë të tjerë, se në fund fundit e meritojmë. Është një vënd jërë zakonshëm. I di shfarë policuja tje? Që ujrat më blu në botë, si pas një sondajë me 200 plajë, ishin në një plajë në Sarandë, plajë i pasqyrave. Unë kam qënë në atë plash, dikur kur s'ishte plash, dikur kur zbristi me hipni me carë muja, carë pira, dhe e kam mënduar qëfar bra mrekullia, qëfar deti blu, si kundër kam qënë në Gjipe, si kundër kam qënë në plash e tjera, të jarëzakonshme të Sarandës, të Vlorës, dhe kam mënduar
ai plashet i rshile të fshehura diku andemit të Sazanit dhe Karabrunit, çfarë ëndër, çfarë mrekullie, dhe këtë kam thënë që mbase se kam parë gjithë botën, po plashe si këto nuk ka ngjarë të ketë. E kujtoj momentin kur e kam thënë për herë parë, kur jam hedhur një herë në maj në Dërmi dhe kam thënë nuk ka plashe të tjerë, nuk ka dashuri më të madhe se sa plashet e Dërmiu. Janë tallur me mua njerëz që shëtisin botën më shumë se sa unë. Por nuk e donin Shqipërinë siç e doja unë. Por tani mendoj që jo vetëm ne që shikojmë me sy të dashurisë këtë vend, por edhe ata që e shohin me sy të eksperiencës këtë vend dhe kanë parë pafund, arrin ta bëjnë dallimin dhe të thonë çfarë mrekullie është ky vend. Do vetëm dëshirë të mirë, njerëz të Zot, se ndonjëherë mjafton dëshira, duhet edhe zotësia për ta drejtuar vendin drejt suksesit pa kthim pas. Regjistrohet e Rudina Xhunga dhe dritare televizion për ujhona një zërit mirë. Një zërit mirë që ke nevojt atë gjosh për dit në vesh, i cili të thot, vëndyt është jashtëzakonshëm, Shqipëria është jashtëzakonshme, Shqipëria është bërë, Shqipëria po bëhet, Shqipëria do bëhet, i jep dhe ti një dorë. Regjistrohet.